Mirë mbrëma dhe mirë se gjemë shikues të nderuar edhe me këtë emision të sonte për vitat të drejtë për drejtë, në cilin vendosëm që bashkë me të ftuarin tonë në studio të flasim për smundjet sezonale. Dhe në këtë temë sonte bashkë me ne dhe me ju, Dr. Benjamin Kamberi, mjek familjar dhe shumë shpejt ma mermenja do të specializon dhe është zoti edhe në mjekësin interne, që do të thotë se kemi shumë qka të flasim me juve, doktor, fillimisht si mjek familjar. Tashmë dy vjet ishi drejt për drejt në kontakt me pacient me COVID-19, nga ana tjetër tani ambulanca juaj është e stërmbushur me pacientë të cilët ju do na tregoni se janë vallë të gjithë me COVID-19 apo ndoshta edhe me probleme tjera sezonale, të cilat e dim që vjeshta i sjell me vete. Fillimisht faleminderit që ndatë kohë edhe për kundërshtim angazhimeve, ishit në klinik, ishit në ambulancë dhe tani drejt për drejt në provita. Pikës pari, ju falenderoj juve personalisht, po edhe emisionin tuaj të cilat jeni çdoherë të gatshëm të ndani një pjesë të kohës për shëndetin, për neve mjekët, që të mundemi para opinionit të sjellim mirësi, ndoshta edhe informatat të cilat të paktën do të kishin qenë të mjaftuara për t'i bërë disa rikujtime, rrët shumë së mundjeve, mënyrave se të mbrohen e që më rratë. Faleminderit për kohën që na jepni. Doktor Beni, do ju thrasë, do me thonë, me emrin Beni, doktor Beni, se ashtu njifemi, do me thonë, moti kohë dhe kur keni qenë student, keni qenë në studion e emisionit Provita. Vetëm ju jo, po edhe shumë mjek tjerë, por më kujtohet si sot se ndër mjekët më të rinë që gjatë gjithë kohës ishit aty kur kishtin nevoj pacientët, sidomos me probleme me COVID-19, ishit ju aty. Kaluan dy vjetë, para se gjithash, për shdo problem, trokasim të mjeku familjar. Si do e kishit përshkruar këtë periudhë kohore, këto probleme bazuar nga këndvështimi një mjeku familjar? Fillim, nuk dinim gjë, kaluan dy vite, ende kemi shumë dilema. Si e kishit përshkruar ju, dhe me dhe në këtë periudhë, me gjithë këto gjëra që ndodhë? Kaloj një periudhë dy vjeqare, cila as pak nuk ishte letë, qoftë për mjekët familjar, qoftë për ato të sektorit sekundar, po ashtu edhe për ato të tercierë, dhe si specialistat të cilat punojnë në institucionet spitalore. Gjatë kësaj kohë, si që ashtu edhe potencuat ju, fillim ishtu hasëm e një virus të cilin e kishim të panjohur, të cilin edhe sot dhe sot nuk e kemi shumë të njohur në detaje, studimet vazhdojnë, një do të ditë kemi risit të njëta, të reja ndaj virusit të njëtë, kështu që mundohemi që t'ja dalim sa më lehtë në favor të pacientëve. Ishte një periudhë në të cilën për fat të keq pësuan shumë persona, po duhet marim kurajon se kishte edhe të shumë të cilët arritën që me sukses ta të i kalojnë të njëjtët. Mos t'i përjashtojmë edhe pacientët e të cilët i njëjti virus la edhe disa komplikime, të cilët shpresojmë që me kalimin e kohës do t'arim, t'i menagjojmë që t'i mbajmë të njëjtët nën kontrol. Vlend të përmendet fakti se ordinansat, gjithësisht mjekësia primare, ndoshta në këndvështrim të parë, nuk duke që sigur se nuk lua një rol të rëndësishëm në tretmanin, gjithësisht në menaxhimin e situatës me COVID-19, por mund të them me shumë bindje se ishte një ndër shtyllat kryesore të cilat e ndihmuan në tërë botën sistemin shëndetësor për të mund me lehtësi të menaxhojmë dhe të trajtojmë, kurojmë shumë sëmundje, mendoj shumë raste të cilat ishin të infektuar. Me gjithëse nëse kthehemi, do me thënë, në fillim të kohës kur u shpadhe dhe pandemia, mu mjekët primar ose mjekësia primare, mjekët familjar ishin më të pambrojturit, nga se ende nuk dinin, do me thënë, pacientët se ndoshta janë të prekur apo jo dhe për çdo problem vinin të kju, do me thënë, kështu që ju ishit ata më të rezikuarit, por kishim edhe mjekët të cilët absolut fatkeqësisht nuk i pranonin pacientët, si pas rekomandimeve. Ka pasur shumë laramani, ka pasur shumë në gjari ose shumë
Shumë kontradikta. Kontradikta ka pasur, po nuk dinim edhe ndonjëherë edhe vetë mjekët për shembull kishin dilema se ta pranonin pacientin, mos ta pranonin, por nga ana tjetër e dini ju vetë betimin e Hipokratit nuk mund të lejoni pacientin për shembull nëse është i smur kërkon ndihmë dhe ta lini pa vizituar, pa i dhënë ndihmë. Nga ana tjetër kishit problemin me bindjen e qytetarëve, pacientëve se të pranojnë, të testojnë, e kështu me radhë, me thënë, patë shumë probleme, shumë dilema, po ja që shkuan dy vite. Për fatë kështë ndi kemi ato dilema, me gjithate duhet të përmenë se shumice, mjekëve familjar, gjithësht mjekëve të sistemet primar, ishin aktiv gjatë tërkohës. Janë të pak të numrat të cilat ndoshta hezituan dhe mohuan ndoshta, tem prap ndoshta për arsye se nuk e kam të konfirmuar si informacion. Kemi pasur edhe mjek të cilët me respekt ndaj mantil barve, ndaj mjekve, por ka pasur mjek të cilët për shemë, sidomos ata që janë të stacionuar në poliklinika, ata i kishin shumë pakës më... Njo, personalisht shumë mjek të cilët pavarësisht asaj se nuk kishin do një mbështetje të them të madhe nga shteti në mbrojtjen e tyre, personalisht në mbrojtjen shëndetësore të stafit mjekësori cili punon, nuk kanë hezituar dhe dhe një kontributin e tyre mës të 24 orë me gjithate shumicën një të dytë të tretat e ditës shumë me siguri i kanë kushtuar shërimit të tretimit të pacientëve të cilat në moment të parë nuk e dim se janë ose nuk janë pozitiv. Me gjithate nuk keni qartë të bënë, ju duhet me si profesionist duhet gjithësësi të japi maksimumin tonë të vim dhere të diagnostifikimi, normal trajtimi i rasteve, ajta quaj më të lehta dhe normal drejtimi i të njëjtëve në institucionet përkatëse kur vetë se vijen dhere të ndonjë, mos që zotë komplikim. Kemi pas rastet cilat kanë ardhë. Definitivisht aq më tepër kur kemi të bëjmë edhe me apo jo me caktimin e terminëve, qoftë për testime, qoftë për incizimet mushkrive, analizave tjera, analizave të didemerave, aq të famshme, aq të përmendura, dhe gjitha këto, do me thënë, kërkonin ko, 2-3 dit, 5 dit, dhe paramendonin, do me thënë, pasta i vinë pacientët vonë, nuk vinë pacientët me ko, e kështu me radhë, do me thënë, me të vërtet patët një periudë, dhe patëm një periudë të vështirë, por sonte, do me thënë, e përveç se do flasim, do shta normal, se gjithë shka po lidhet me COVID-19, nuk po mundemi ta anashkallojmë tomën gjithashtu po janë të njëta, apo ne kemi edhe smundjet sezonale të cilat shumë pak ose hiq fare nuk dalojnë me simptomet e virusit korona. Por nga ana tjetër, jo dy vjetë mjekët familjar, kur themi jo, dhe me thanë, nënkuptohet të mjekësia primare, keni qenë njëtë nko edhe specialist, i keni trajtuar edhe personat me smundje kronike, sepse ashtu ishte, apo jo protokolli që pa nevojt më shkohet në për klinikat, cilat ishin pjesa dërmues të COVID-19, qendra me COVID-19, dhe kështu ju patët barë të rëndu, me thënë, duheshte të jeni edhe specialisti gjitha fushave, qoftë endokrinolog, qoftë ortoped pse jo, qoftë reumatolog e tashmësti, përmeni këtu duheshte të shkruani ilaqet e specialistit, pa i bërë kontrola, do me thënë. Si funksionon tani kjo, kemi ndo një risi, kemi ndryshim? Ashtu ishë shumë pyetje, shumë dilema, thash, nuk di edhe vetë se shka më partë ju pyetje. Në vetë fillimin e sëmundjes, ku normal nuk e dinim se sa para qëtë procesi inkubacionit, se si do të shkoj në sa dit neve do t'jemi virulent, gjësi se sa ko do t'a përcjellim virusin e këshme rap, nga ana e shtete, gjësi Ministrisë përkatë, se u morën në masa për pak t'i parandaluar të njëtet, ku një ndër masat ishte edhe reduktimi i lëvizjeve të shumë të panevojshme, ndoshta, nëse mund të quajtë të tim. Sa kanë qenë panevojshme? Nuk e dim, por do me thënë, ishin... Nëse nuk ishin shumë serios, ajo ta quajtë mashtë. COVID-qendra, kështu që s'kishin qasje në që kishim në... E vërtet, me i thatë për hirtë vërtetës, duhet të pranojmë se jo, gjithoher, mjekësia tërcjere ishte e pa kapshme për neve. Fatë mirësisht, gjithoher neve jemi kritik, me gjithate duhet të lavdëroj, gjësisht të përmendit se në atë periudh kishim edhe ambulantat elektronike në të cilat në raste kur neve kishim nevoj për raste konkrete të konsultohemi me ndë një prej kolegve tanë specialist të njëtet mund të në mënyrë elektronike gjësisht më të shkruar të konsultonim me kush që të dim se si të vazhdojmë më tutje në tretmanin gjësisht në aplikimin e terapive të pacientet kronik për të cilat në këtë rast flasim.
Kemi risin këtë drejtima jo, se me të vërtet tani jemi në një fazë kur edhe kompetentët shpesh nuk po mund ti sjedhim në studio për shembull për të na informuar për risit, për protokollet e reja. Deri vonë e di se mjeku am shkruante domethënë terapin për 3 muaj. Kemi risi apo jo diçka të drejtë? Kemi risi, tash vetë se shtohet të normal kufiri i mundësisë për përshkrimin e terapisë së rregull, gjithsesi të njëjta mund të bëhet edhe në 6 muaj normal në përputhshmëri me raportet mjekësore të cilat i kemi, kemi ato limitet kohore në të cilat neve mundemi ta shfrytëzojmë një raport specialistik. Nuk ka ndonjë risi të posaçme, për fat të keq, ai nëse ta quaj për fat të keq ose të mirë, vetë se fillojmë të rikthehemi ngadalë në normalitet sa i përket aspektet shëndetësore, do të thonë në institucionet shëndetësore vlenë edhe më tutje rregulla për mbajtjen e maskave, thotë një rregull e cila duhet të respektohet në çdo ambient të mbyllur, mbajtja e distancës, ndërsa gjëra tjera vetë se kanë filluar të rikthehen në normalitet, kështu që ngadal i kthehemi normale, kanë filluar të funksionojnë muaj pas institucionet sekundare, institucionet terciere, kështu që lart e poshtë vetë se i kthehemi një normaliteti. A po keni problem gjatë caktimit të termineve të nevojshme për pacientët? Për fat keq, nëse i pyesim pacientët për shemb, apo qytetarët mund të ankohen, thonë nuk ka termin, rënd të takojmë internist, rënd të takojmë do një specialist të caktuar, ose thjesht të shkojnë, kthehen, është e vërtet se është pak e rëndë. Pa marrë do një... është e vërtet të zihen të... Disi si kur në një farë gjumi, ende si jemi zgjuar, ende... Shifë, ajo koha 2 vjeqarët në të cilën kaluam, normal në vetë ngërthente dhe konsulta jo të regull të gjithësisht të gana e pacientëve, normal se cili ta shifte si ta ruan vetën dhe ashtu ishin protokollet ku neve edhe i neglizhuam do shta kontrola të pacientat e regull. Tash më bas 2 viteve të të vim në moment kur normal të gjitha ato të cilat nuk kanë bërë kontrolat aso kohë me regull. Ashtu si duheshte, apo jo, se smundje kronike normal. Mundohemi ndoshta për një herit i bëjmë të njëjtat dhe hasim në deficit të termineve, gjithësisht në mungesë të termineve. Po nuk vlen këtu vetëm për terminet specialistike, duhet kritikuar ajo se nuk mund të shumë është e rëndë të gjinden termine për testimin ndaj COVID-19-ës, gjë e cila mjekëve primar, mjekëve am, u arëndon shumë punën në ardhjen e shpejtë të diagnozës e sakt, dhe normal masave tjera shëruese, po edhe parandaluese në familjen e pacientit konkret. Kështu që do të kisha bërë apel nëse në gjë është e tillë, thotë të mendohet në përmirësimin e numrit të termineve të cilat do të ishin qenë të kapshme për pacientët, për shkak se e njëta do të shkonte vetëm në favorin e tyre. 3500, 4000, kështu sidhet, do me thënë, shifra, që brenda dite zakonisht bëhen testimet cilat janë falas dhe me termin, po flasa, po jo nga institucionit kompetente, ju jeni mjek familjar. Por tani e kom pa tjetër theksoj se nuk keni një ordinancë ku për shembull keni edhe prindin, apo jo, është internist, pastaj keni vllaun mjek familjar, bashkëshortën, jeni një familje madhe mjekësh, dhe i këmbeni, apo jo, informacione, dhe me thëmë, pacientet e juaj, e dini cilat janë problemet e tjere, po i dini edhe për pacientet e mjekve tjerë që punojnë në ordinancën e juaj, që do të thotë që keni numër të madhë të pacienteve, dhe prandaj vendosa që sërisht pas një vitim duket, nëse nuk gaboj, që marë në provita për të na informuar këto, ose na i dhën këto detaje, dhe me thënë, se shumë pacientë do thonë nuk po mbrim termin, nuk ka termin, ju edhe vetë dini se nuk mund të caktoni do me thonë në terminet. A mendoni se 3-4.000 testet në ditë janë të mjaftueshme për barë vend? Nuk mendoj se janë të mjaftueshme për arsye se realisht nëse dojmë të mbajmë nën kontrol gjendjen në COVID-19, testimet duhet bëjar edhe ma shpesh. Tash nëse nuk flasim të paktën për PCR testin, unë mendoj se çdo qytetar të paktën një herë në javë do të ishte dashur të testohet, të paktën me një test të shpejt antigjen ndaj COVID-19, me qëllim që për shpejt kohë të bëhet detektimi i prezencës së virusit në pacientin, gjithsesi qytetarin në këtë rast, ku të sillet ndërtet e mundësia për lokalizimin, gjithsesi izolimin e të njëjtit,
që mos të bëjmë përhapjen e të njëjtit, përhapjen e virusit në këtë rast. Po një gjë e tillë te neve nuk po funksionon ashtu siç funksionon në Perëndim. Atje për fat të mirë. Atje edhe falas edhe janë të shpeshta edhe në zonës në përshkolla, edhe pse kishim neve screening të nxënësve. Si e komentoni ju këtë? Screening i nxënësve ishte një ide shumë e mirë, e cila rezultoi shumë mirë. Normal kishte nga ajo e cila arrita të lexoj, nuk ishin numra të mëdhoj. Të testeve, në klasë do këtë 3 persona, kështu që 3 persona. Me një thotë në mendoj se një gjë e tillë duhet vazhduar edhe me tutje të bërë, ndoshta në aspektin ekonomik për një institut, për një sistem shëndetësor, paraqet një problematik, me një thotë unë mendoj se duhet fokusuar më shumë në prevenimin e të njëjtës se sa të harxojmë fonde të ndryshme në trajtimin e pacientëve të cilët më pas mund të kushtojnë edhe shumë më shumë. Kështu që unë e përshëndes iniciativën e cila ishte për të bërë screeningun për shkolla dhe uroj që njëta të vazhdon edhe më tutje, për arsye se personat e rinj, gjithsesi fëmijët, nuk përjashtohen prej mundësisë për të infektuar. Edhe pse ato mund të rezultojnë me ndonjë simptomatologji shumë të lehtë, po ndoshta edhe mos të rezultojnë me asnjë simptomatologji, megjithatë në gjatë tërë kohës ato paraqesin varësit kryesor të virusit nëpër popullatën tonë. Kur jemi te virusi korona, ta përmbydhim nëse nuk del ndonjë pyetje sërish pastaj gjatë gjithë emisionit. Keni apo jo diçka të thoni nëse mendoni se thjesht ndoshta edhe mjekësia primare ka bërë ndonjë gabim në trajtimin e mjekëve. Shpeshherë po thoni se pacientët vinë vonë, por nga ana tjetër edhe mjekët disi shpesh ndodh që ti thonë pacienti qëndroni në shtëpi 2-3 ditë, shifeni si e keni gjendjen, nëse ju keni temperaturë më të lartë ose ndonjë simptom, atëherë bëjeni testin e kështu me radhë. Është vërtet. Letësh të thoni çdo herë ose të thoni se pacientët po vinë vonë. Po, kemi edhe pacientë të cilët absolut as që duan ta pranojnë se kanë ndoshta COVID-19, po nga ana tjetër kemi pacientë që janë aq të bezdishëm sa që ndoshta edhe çdo ditë të tretën ditë kërkojnë testime. Normal, shqipe, çështja jeta është një gjë shumë e çmuar. Dhe çdo pacient, po edhe ata të cilët më shpesh kërkojnë konsulta mjekësore, ne duhet ta vlerësojmë të dëshirën e atij për të jetuar, kështu që nuk mund ta gjykojmë të njëjtin. Covid gjithashtu është një sëmundje virale, si çdo sëmundje tjetër, do të thotë fillimisht ka kohën e vet të inkubacionit. Nuk ka ndonjë simptom specifik i cili të na kishte neve udhëzuar se kemi të bëjmë apo jo me Covidin. Preferohet që të paktën nëse nuk arrim të bëjmë PCR testimin ndaj këtij virusi, përderisa i shfaqim simptomat e para në shtëpitë tona, të mundohemi të bëjmë nga një test të shpejtë, nga një test rapid, thjesht për të parë nëse detektojmë gjë të tillë. Nuk është se pacienti është herët ose vonë. Çdo sëmundje virale fillimisht duhet trajtuar vetëm me terapi simptomatike, nuk është se kemi ndonjë terapi të caktuar e cila duhet aplikohet në momentin. Janë terapia vitaminoze e cila në atë moment përderisa neve jemi infektiv, vetëm do të na mundsoj mirëmbajtjen e imunitetit ton, po e njëta terapi duhet të konsumohet edhe më herët gjithsesi nëse jo nëpërmjet formës tabletare, duhet bëjmë konsumimin e pemëve, perimeve, të cilat janë shumë vitaminoze, të cilat do të na ndihmojnë neve të bëjmë ngritjen e imunitetit ton, që të mundemi në një farë mënyrë të ruajmë vetveten, trupin ton nga sëmundjet virale të ndryshme të cilat i kemi. Tham ndodh gabime. Nuk mendoj se ka ndodhur ndonjë gabim me shumë vetëdije. Gabimet më të mëdha i kemi kur në një farë mënyre pacienti vetvetiu fillon të përdorë ndoshta terapi e cila në atë moment nuk është e nevojshme. Në këtë rast janë konsumimi i antibiotikëve. Për fat keq janë XX antibiotik të cilat morën epitetin sikur ilaçi bari kundër COVID-19-s që në fakt nëse jo ilaçi se duket se gjithë e kuptuan se s'ka ilaç, po disi si një far parandalimi. Ishte. Nuk mund të bëhet parandalimi. Po spaku po tregoj ashtu siç është. Është e vërtetë si po është ajo. Po është popullata po ndoshta ashtu siç komenduar edhe unë, ndoshta edhe ndonjëherë kam konsumuar, domethënë normal.
pa konsultime mjek jo, po disi si si far lloj paniku, cili... parandalim, do me thonë, gabim është. Paniku i parë i cili paracitet të pacientet është se, wow, si do ta trajtoj të ashtu dhe që do ndodhë me mua, dhe normal që pacientet bëjnë edhe gabimin e tilë, gjithësisht fillojnë të marin terapi antibiotike pa rekomandimin e mjekut. Një gjë e cila është gabuar. Antibiotiku paracet tretman, gjithësisht metodë për të trajtuar komplikimet, të cilat mund vinë si shkaktar, gjithësisht si rezultat i imunitetit të dobët gjatë për derisa ne e kemi COVID-19. Por pa nevoj është vetëm se humbje e një resursi për trajtim të XX komplikimeve, kështu që të kisha apeluar me që mu dha mundësia mos të trajtohen vetë vetiu me antibiotik pacientët, jo herët, se nuk mund bëhet parandalimi i komplikimit nëse neve vetëm se fillojmë të përdorim ndonjë antibiotik, po të njëjtin duhet të përdorim në kohën e duhur nëse dojmë t'ja shohim efektin e duhur aty lart. Shumë apele ka pasur të tilla, çdo mjek që ka kaluar këtu në studion e Provitës i ka bërë këto. Bashkë të me të një kam dëgjuar çdo here, por disi pra populata nëse jo me rekomandimin e mjekut, sërish t'i konsumon këto antibiotik thash, vetëm si një parandalim, ose thënë më sakt nga paniku se eventualisht mos po më përketsohet gjendja, doktor. Jo rastisht fillim e përmenda se jeni edhe specializant i mjekësisë interne, që do të thotë ju gjatë gjithë ditës jeni në për klinika të ndryshme, apo jo se nuk ndeni në një klinikë, jeni në kardiologji, jeni në pulmo, e nuk e di ku krejt tjetër. Si është gjendja atje momentalisht? Ka edhe pacient me termine të rregullta ose komplikime post-Covid, si do i kishit? Definitivisht... Do nëse jeni specializant, por unë thash, jemi në gjendje apo hojo edhe ne t'ja është zakonshme shumë fusha, edhe nuk mund mbrimi dhe me të njështë do kënë të shkojmë edhe të incizojmë ose të marim intervista. Vërtet, mjekësia tercere vazhdon të funksionar edhe më tutje, ndoshta jo me kapacitetin e plot për arsye se shumica e klinikave, gjithësisht gjysma e kapacitetit tyre vetë se u shëndrua në qendra të Covidit, hapësirat të cilat ishin shumë të nevojshme për të mund të bërë shtrimin e numrit të madh të pacientëve të cilët kishin nevojë për hospitalizime, megjithatë ata në asnjë moment nuk ndaluan të funksionuari. Për fat të keq, numri i rasteve flas tash jo Covid, po gjithësisht si rezultat i një komplikacionit të Covidit janë të dukshme, mos të quaj edhe të tepërta, me gjithate numri vetëm se shkon e shtohet. Konkretisht për momentin unë mbaj turnusin në klinikën e kardiologjisë, dhe atje vetëse gjatë këtyre muajve në vijim arrita të has në shumë komplikime, posaçërisht të moshatarë të ri, ndoshta ta quaj mosha mesatare, po edhe ma e re, ku kishim disa pasoja kardiovaskulare si rezultat i infektimit me virusin SARS-CoV-2 ose COVID-19, ashtu sikur se e njohim neve. Një ndër komplikimet që mbyll aty çka i sjellim janë formimi i trombëve të ndryshme, kemi miokarditet, kemi perikarditet të shumta, gjithsesi ndezjet e murit të zemrës, mbështjellësit të zemrës, flas vetëm sa i takon aspektit kardiovaskular, po këtu vlen përmendet se ka dhe shumë sistemet të tjera të cilat i tangon COVID-19, definitivisht po fibrozat të shumë të në sistemin pulmonar, nuk duhet të anashkaluar edhe sistemin neurologjik i cili gjatë kohë është i atakuar gjatë infekcioneve me COVID-19, e cila rezulton me humbjen e shijes, me humbjen e ndjeshmëris ndaj erës, gjërat të cilat po din të jenë si problematika shumë muaj pas rikuperimit të quaj nëse ashtu. Unë mendova se vetëm disa minuta do flasim për virusin korona, po ja që pyetja e si edhe pyetjen tjetër, përgjigja juaj imponon në pyetjen tjetër. Keni apo jo tani raste? Po. Të cilët, do me thënë, ose pacientët cilët për së dyti herë janë prekur me virusin korona, thash, me dëvërtet punoni në një lagje, në një, mos të temë fshatë, se nuk është fshatë, jeni në lagje në Azambegut, keni shumë pacientë, me vetë faktin që aty kemi edhe shumë mjekë, do me thënë, jo vetëm jo, kemë mjaftë mjekë tjerë dhe shumë pacientë nga vendet edhe fshatrat madje edhe për rreth, qofta Azambeg, Araqin, e të tje. Tani mos ti përmendi krejt, po, se ngeli vetëm edhe emri i ordinacës të përmendet, po.
Do me thënë, sigurisht keni informacione, që ka pëndohë momentalisht? Keni apo jo personat të cilët janë të prekur për së dyti herë dhe si po e kalojnë? Madje, a keni edhe pacientët të cilët e dini ju sigur se kanë qenë të vakcinuar, janë prekur me COVID-19 dhe kanë simptome më të më të rënda. E dim se po. Po, është e vërtet, kemi rastet e reinfekcioneve. Shife, duhet në fillim të bëjmë diferencimin e infektimit. Dhe qështë kemi shumë rastet të cilat në të kaluarën kanë rezultuar pozitiv në testimet me COVID-19, për nuk kanë shfaqur asë një simptomatologi. Personin fjallë del pozitiv, për nuk ka asë një simptom. Flasë në herën e parë. I bje asimptomatik, po. Asimptomatik, për në një farë mënyrë, si në basë disa teorive, të taj vetëm konsiderohet si kontaminuar, gjithësit ka qeni kontaminuar prezenca e virusit në mukozët e ti, me gjithat e njëta nuk ka arritur të hynë në qelizat e ti për të mund të aktivizon një reakcion imunitar, gjë e cilat dhe të rezulton të meritjen e antitruptave. Normal, pas ca muajsh, personin në këtë fjallë tash vetë se fillon të shfaqë simptome. Gjithësit tash kemi pas të bëj me infekcion. Banja e simptomeve si temperatura, kolitja, ethe, molisja, dhimbja e njëjeve, dhimbja e muskulaturës, janë një prej simptomeve që në këtë rast ashtë dëshështë të flasë edhe të influenza, po edhe të COVID-19. Po, tani dhe ndërlidhe, ma ishë si vje, dhe me thënë, vetë biseda... Me gjitha të kemi rastet të cilat edhe pasi që kanë kaluar infekt me COVID-19, kemi reinfektime të reja. Me gjitha të me pasqyra klinike shumë më të lehta. Vlen të përmenden se edhe personat të cilat ishin të vakcinuar me kalimin e kohës, ndodhen që të rezultojnë pozitiv në teste, pak mirësisht numri më i madh i personave të tillë kanë rezultuar me simptomatologji shumë të lehta, mos ta quaj ndoshta edhe pa ndonjë simptom serios. Janë të pak numrat e pacientëve të cilat rezultojnë problematika të mëdha, të cilat më herët kanë qenë të vaksinuar ose të sëmur me COVID-19, gjithsesi gjatë reinfekcionit të dytë kalojnë shumë më lehtë, po edhe rastet e hospitalizuara janë shumë më të vogla te personat të cilat kanë aplikuar dhe të vakcinën në vete, kështu që dhe të kisha bërë edhe një rekomandim, një thirje, nuk dua që të tingloj si kur dua ta bindikën të vakcinohet, unë dua ta shprej mendimin tim dhe faktet të cilat dhe ta kishin vërë personin në fjallë të mendon, populatën të mendon, Po, të ke fundit jeni mje, keni pacientet e juaj dhe për shemën, nëse eventualisht mua më keni pacient edhe duhet apo jo të rekomandoni, duhet vakcinën, ta marë dozën e tretë, tash kemi edhe vakcinat, ja, po lidhet prapë biseda, do me thënë të tema kyqe smundjet sezonale, kemi neve dhe smundjet sezonale, pastaj më veç gripi është apo jo, shtë herë prezent, persona duhet të vakcinohen, si do mos ata me smundje kronike, sa tani mjeku am e ka, do me thënë, rënd dhe vështir, ti bind ose ti thënë, ti këshillon, mos them ti bind, pacientët, sidomos ata me smundje kronike dhe që janë më në mosh, se duhet vaksinohen edhe kundër gripit, edhe kundër COVID-19. Po, COVID-19 edhe është problem, është dileme madhe, ne edhe para me mikrobiolog, dhe me thëmë para një jave e diskutuam këtë qështje, po ja që edhe gjatë gjithë javës i kisha këto pyetje të njëta, si ta marrë, mos ta marrë këtë vaksin, të njëtën ditë, sa ekspert pëthojnë mundet njëtën dit edhe vakcinën e gripit, po edhe vakcinën kunder COVID. Dhe thëtë, me dërtit po kemi shumë dilema, a dhe ku është roli mjeku tam këtu? Po, është e vërtet se tash... Sa kanë besim tash pacientë? Vetë se shtohet numri i rasteve të cilat kërkojnë kontrolën për mjekësit primarje, si që në për mjekët am, për arsye se vetë se kemi hyrë në sezonën e vjeshtës dhe vetë se fillojnë të paraqiten ato sëmundjet e mahershme të cilat, gjithësish sëmundjet virale të ndryshme, sikur influenza, gjë e cilat ndoshta pak na i rëndon punën për shkak se normal, çdo pacient kur vjen thotë doktor, a mos jam ndoshta mos lëngoj nga COVID-i, gjë të cilën ti nëpërmjet kontrollës së thjesht mjekësore nuk mund ta diagnostifikosh. Po e vetë një mënyrë për të bërë diagnostifikimin e të njëjtës është bëhen testimet qoftë për influenza, qoftë atë për COVID-19, kështu që do të kisha bëhë apel që pacientët mos të hezitojnë të bëjnë testet e tila, po thjeshtë të pranojnë të bëjnë të njëjtë për shkak se shkon farmore në tyre. Dikur hezitonin, dikur nuk donin të testojnë, tani si që ndryshuar puna, si do mos me testet e shpejta për shembull, se...
thamë jemi në sezonën e vjeshtës, paraqiten alergjitë ndryshme, paraqitet edhe gripi, pastaj ndryshimi i temperaturave, kemi ftofje. No, ne kemi shumë fëmijë tani që kanë kokdhimbje, që kanë një fart temperature, shkojnë në qerdhe, kthehen në shkollë, edhe me të vërtet është rënd të diagnostikojmë dhe dim se si të veprojmë. Tani, kur kemi pandeminë, kur kemi COVID-19, në kushte normale, mund të themi, është me gripë, është në një ftohje. Është pak qështë në basë... Edhe keni parasysh, jo të gjitha apsirat ku jetoj mund t'i ngrofim neve. Ende jemi shtet pak to kushte. Jo të gjitha familjet mund të kenë një temperaturë konstante në gjitha hapsirat e... Në tyre. Po, kjo edhe na i paraqet një problem shtesë, gjithësisht grumbullimi, është normal, ndoshta për arsye socioekonomike. Popullata jonë praktikon të jetojë ndoshta në familje të mëdha në një në hapësira më të vogla, gjë e cila bën përcjelljen e viruseve, për shkak se viruset në këtë rast si influenca ashtu edhe COVID-19 përcjellen nëpërmjet sperklave, të cilat neve i lëshojmë gjatë të folurit tan për atë rast për të bërë parandalimin e të njëjtit duhet të mbajmë distanca, gjë e cila ndoshta është e pamundur në shumë familje tona. Dhe një ashtu normal, ndoshta dhe mungesa e kushteve sanitare për të bërë ndoshta tualetat e mira të pjateve, lugve, mjeteve të cilat gotave, kështu me radhë. Po jo vetëm në për familje, ne nuk kemi kushta ndoshta edhe në institucione, për shembull, ku punojmë. Jo të gjithë kemi kushte të mira dhe mund të mbrohemi aq lehtë nëse nuk mbajmë llogari. I shfrytëzojmë gjitha mjetet ndoshta së bashku, në një zyre shumë persona, nuk ajroset atë shpesh. Duhet bëhet ajrosja e shpesht të paktën nëse vetëse dim se qëndrojmë më shumë persona në një hapsir më të vogël, për arsye se nuk mund të dim në momentin se cili që kam bartë në vete, gjithësisht cilin virus kemi në vete. Pse e them këtë nuk e dim, për arsye se për të paraqitur, dhere sa vetëse të paraqiten simptomat, gjithdo virusit i duhet një kohë e inkubacione, gjithësisht një kohë kur ti vetëse je infektuar dhe bën për cjellin e të njëjtit, me gjithat nuk rezulton asë një simptomatologi. Në momentin kur pacientin në këtë rast të rezulton simptomatologjin, a i vetëse ka filluar të kemi hyrë e konkretisht të influenca, kemi një deri në 2 ditë. Kishim influencën 7 ditë me apo pa ilaçe, thoni në koha inkubacionit 7 ditë me gripin. Tani si është? Jo, te Covidi ndron çështja. Po, përsëri ngelet 7 ditë te influenca, gjithsesi koha inkubacionit 1 deri në 2 ditë. Ku pas ditës ditë gjithsesi vetë pacienti fillon të shpreh simptomat e tilla dhe brenda 7 maksimum 7 ditëve ai vjen në rikuperim, gjithsesi një shërim të simptomeve, qetësim të simptomeve. Ndërsa te COVID-19 ndron pak storia, nga që këtu vetë se kemi 4 deri në 5 ditë kohë të inkubacionit. Flas këta janë të dhana sipas qendrës për kontrollin e sëmundjeve. Një update ai ta quaj më i fundi, po nuk do të kisha thënë se është final, për arsye se në COVID-19 vazhdo të nëve tutje të eksplorohet dhe të punohet, po sipas të dhënave të fundit kemi thot 4 deri 5 ditë para prakisht kohën e inkubacionit, ku virusi vese ka depërtuar dhe nga dal hynë në qelizat e tona, dhe më në momentin kur vetëse neve rezultojmë dhe një simptomatologi, e cile mund të zgjallë 10, për në rastet ku kemi hospitalizime edhe 20 dit, edhe më shumë, dhe më kemi rastet ku edhe mbas 20 dit, kemi rastet kam dëgjuar edhe 2 muaj, shumë është e vërtet, po ashtu merë edhe koha e rikuperimin, dhe thëtë nuk mund t'i krahasojmë shumë virusin e influences, flasë rrezikshmërinë të cilën e sjell influenca me këtë COVID-19, të pararsyje se definitivisht COVID-19 po na paraqet një problematik shumë më serioze. Sidomos tani thash kur po paraqiten edhe sëmundjet ose problemet shëndetësore sezonale, kur nyhet dhambin edhe kur ndron koha, po jo, koha ka dhëmbë edhe kur ndryshon moti, herë kemi mot me vrënësira, herë me shi, herë temperaturat më të ulta, ose gjatë natës kemi temperatura minus, pastaj gjatë ditës po kemi temperatura pak më të larta. Gjitha këto po shkaktojnë probleme shëndetësore për cila, dhe me thonë, pacientët ose thëmë sakt, qytetarët nuk kanë përgjigje, doktor. Keni apo jo pyetje të këtida, si të dim, that jo, me njerë, po tani, nëse thjesht në dhem fyti, dushta kemi pi, arsyet janë të shumta, kemi pi, po, lëngjet gazuarat, ftohta, kemi qëndruar jashtë, jam alergjik, e kështu me radhe, dhe tani, dhe me thonë, vjen momenti kur edhe ju si mjek, ose mjek familjar keni shumë punë,
Po edhe ne nuk dim si të veprojmë. Ndryshimi i kushteve klimatike. Që dërgojmë më njëherë fëmijën apo vetë të mjeku ose jo. Mjeku, me telefon ndryshe është. Me gjithë mjeku familjar më duket nëse e ndëgjon pacientin edhe përmes telefonit. Jo, nuk... E kupton se çfarë halli ka apo si. E vërtet, shikoj. Sikur e shef në sy është ndryshe. Ndryshe, definitivisht nuk mund ta asesit të bëhet medicina nëpërmjet telefonatës, ajo mund të jetë thjesht një konsult, gjithsesi një sugjerim për ndonjë çështje minore, megjithatë asesi nuk mendoj se është në rregull të praktikohet shërimi nëpërmjet telefonit, është shumë jo profesionale dhe shumë do të kishte qenë jo saktë. Ndryshimi klimës, gjithsesi kushteve klimatike, paraqet një prej faktorëve të cilët sjellin ndërrje të rënja e imunitetit, gjithsesi ndërrje të disbalansi imunitar, gjë e cila paraqet në këtë rast një derë hyrëse për shumë viruse të cilat neve na rrethojnë. Në këtë rast këtu kemi edhe kontaminimin gjithsesi infeksionet me viruset e influencës dhe të COVID-19. Si rekomandim është që personat të cilat fillojnë të shprehin ndonjë simptomatologji, fillimisht të fillojnë të trajtojnë veten me terapi vitaminoze, të konsumojnë langje për të bërë rehidrimin e organizmit dhe të përdorin vetëm terapi simptomatologjike, të cilat janë terapi simptomatologjike, janë analgjetike, gjithsesi nëse ndjen ndonjë mialgji, ndonjë dhimbje të trupit ose ashtu e vërtet. Edhe antipiretik ashtu kundër temperaturës, që të mundemi të njëjtën nëse e kemi ta stabilizojmë. Sa ditë mundemi të kalojmë ose të qëndrojmë, domethënë me këto? Shikoj, për cilat nëse bëjmë fjalë, nëse bëjmë fjalë, atë që shumë shpesh i konsumojmë. Siç edhe ashtu thash, nëse kemi të bëjmë me influencën, qoftë tipit A, B ose C, me gripin, ashtu siç është njohur në popull, mbrenda 3, gjithsesi 5 ditëve vetëm se duhet të kemi stabilizim, gjithsesi të qetësim, përmirësim të gjendjes së përgjithshme. Nëse kemi të bëjmë me COVID-19, e njëjta mund të kalon një ashtu, thotë nëse kemi simptomet shumë të lehta, edhe nga ana jonë si mjek, rekomandimet për tretmanin e të njëjtit janë të njëjta definitivisht, për post nëse pacienti vetë se fillon të komplikohet. Nuk është e mira që pacientit t'i fsheh në vetë simptomet. Kishim shumë raste të tilla, të cilat nga frika se do duhet hospitalizohen, do duhet. E keni ende këto probleme ajo? Për fat keq, sadopak ende ekziston një gjë e tillë, posaçërisht është nga popullata më e vjetër e cila në një farë mënyrë ka krijuar një fobi nga nevoja e hospitalizimit, gjë të cilën unë nuk e arsyetoj për shkak se jo çdo rast është për të trajtuar në shtëpi. Në shtëpi mund të trajtojmë vetëm rastet e lehta me COVID-19, gjithsesi pacientët të cilët rezultojnë shumë simptomatologji të lehta. Kemi një vit të kuqe deri ku një rast i tillë mund të trajtohet në shtëpi. Për fat të keq, aty ku te kalohet via e kuqe, disa prej pacienteve, posaçërisht të vështirë në mosh, disasi nuk pranojnë, në një farë mënyrë nuk pranojnë që të bëjnë konsulta specialistike ose të shtrohen në spital, gjë e cila po na i komplikon pagës punët, nga që normal, ti si mjek dhe duhet pastaj të provosh të bësh maksimumin që ka ke në dorën tënde. Me gjithate nuk është e njëta dhe në shumë raste përsëri pacientët përfundon në klinikë, gjithësisht në institucion shpitalor. Kur më veç fillon me probleme me primarjen, kur me gjithate të mund të jetë një stadion shumë i vonshëm, ku pikë së pari i vendosim në çështje shumë më serioze pacientin, e dyta edhe mundësia ndoshta për të ndihmuar të pacientin në fjalë, do të jetë shumë më e vogël nga personat e institucioneve terciere, një gjë të cilën e kishim shumë në praktikë. Ajde, vitet e fundit, ta quaj këta dy vitet e fundit, ku prej drose, do të ndodhë diçka nëse unë hospitalizohem, ose ndoshta shka ku i mos mundësis së vizitave në spitale, që është shumë e kontraindikuar, gjithësisht nëse mendojmë ta vëmë situatën në kontrol, neve dhe hezitonim të vizitonim spitalet, në erdhëm këtu ku erdhëm, gjithësisht nuk kishim rezultatet të mira, për fat të keq kishim shumë, ishim në një kohë të parët në Europë për nga vdekshmëria, fatkeqësisht. E gjithë kjo ndodhte. Edhe po kemi raste vdekjes, më nëse nuk gaboj sot ishin. Më thotë të gjithë rastet të cilat janë ose raste të cilat kanë persona me komorbiditete të shumta, gjithsesi me sëmundje të shumta, me anomali të lindura, ose persona të cilat me shumë vonesë shkojnë, gjithsesi nuk kanë dëgjuar urdhrat dhe këshillat, rekomandimet e mjekëve të tyre anë, dhe ndodh hospitalizimi i tyre
në momente shumë të vonshme. Ja vlen të përmendet se Covidi për fat të keq është një sëmundje e cila ende po eksplorohet, ende po studiohet, është diçka shumë e padefinuar edhe më tej, kështu që kemi edhe ndryshime shumë të shpejta. Kemi pas edhe raste. Atëherë, doktor, si e shqaroni thjesht bisedë spontane, si cili mjek e ka mënyrën e vetë të trajtimit. Thonë se janë ato protokolle, po nga nga tjetër, mjekët ose qa shoqata dalin, thonë se nuk ka protokolle për të trajtuar një pacient nuk ka spaku në mjekësin primare, dhe si cili mjek disi kam përshtypjen, që çdo pacient duke ditur për anamnezën e ti, e trajton bas të asaj se ai çfarë mendon dhe cilën terapi duhet. Është vërtet. Kemi pacient, mjek familjar. Tani s'po di edhe më vetë çka guxoj, çka zguxoj të flas këtu se shumë çka dini edhe vet ju informacioni më jepni mjekët, më informojnë për shumë çka dhe tani mos po edhe unë më vetë që 2 vjet duke folur për pandemi nuk po di, ndoshta mos po gaboj se megjithatë është ndonjë është emision serioz edhe nuk mund të flasim apo jo çka. Po kam mjek të cilët për shembull janë kundër dhënjes së infuzioneve gjatë trajtimit me Covid. Nga ana tjetër kemi mjek të cilët japin infuzione, antibiotik, kemi mjek të cilët e shtyjnë, domethënë dhënien e antibiotikut deri në momentin kur më veç paraqitet ndonjë komplikim. Domethënë shkurt edhe mjekët janë dhe po dalin me teori kontradiktore. Për fat keq që a e keni edhe ju edhe mbas 2 vitesh, edhe mbas 2 vitesh neve në shtetin ton nuk disponojmë me ndonjë protokoll të unifikuar për trajtimin e sëmundjeve me Covid. Është për ta ndërtuar. Nëse i pyesni kompetentët, institucionet kompetente thonë protokollet janë ato që janë mbar botën. Nuk mund të thiremi neve në protokolle të cilat ekzistojnë në mbar botën për arsye se neve kemi edhe komisione të ndryshme në për institucione kompetente, të cilat duhet merren me një protokoll të unifikuar. Për fat keq neve si mjek kemi qenë të detyruar që të eksplorojmë protokolle të ndryshme, qoftë ato kroate, qoftë slovene, qoftë ndryshme europiane, për të arrit në një farë mënyre të bëjmë një vetë menaxhim të situatës në këtë rast. Përderisa i përket pyetjes se kontradikta në terapi dhënje, po. Po edhe teori, doktor, edhe në mendime për shembull. Definitivisht nuk keni mendime të njëjta, nuk keni teori të njëjta për një. Përderisa nuk do të ketë një protokoll të unifikuar, mendime të ndryshme do të ekzistojnë, normal, secili me faktet dhe argumentet të cilat i disponon. Megjithatë në asë si më rrirë nuk do t'i kisha kritikuar kolegët të cilat... Nuk po kritikoj, vetëm po komentoj atë që po e shof. Po, unë të komentoj në këtë mënyrë për arsye se dhënja e infuzioneve nuk është një gjë obligative, gjithësisht e gjithë janë varet prej terapisë të cilën mendon ti si mjek ta aplikosh të një pacient. Dhënja e infuzioneve bëhet në atë moment e kur ke bërë antibiogramin, ke bërë ndo një... Ke dehidruar nëse nuk ose kemi dehidrimin definitivisht nëse kemi pasër temperaturat e rritura, por rase si nuk mund t'i të bësh vetëm nga qefi, ose pse unë mendoj se ashtu duhet bërë, nga që vënja e lëngjeve të tepërta në trup, ngërthen edhe problematikat të tjera, pastaj nëse... Shkrit me ujë nëse nuk ka bëjë, unë jam laike, nuk jam... Duhet bërë një balans i mirë i elektroliteve, gjë të cilën ndoshta në kushte ambulantore ose spitalo, ose shtëpiake, nuk do të kishim mundur ta kontrollojmë çdo ditë. Do të gjithçka duhet të menaxhohet mirë, është çështje individuale. Por në shumicën e rasteve, në ordinancat e shumta, neve aplikimin e terapive intravenoze e bëjmë vetëm në momente kur duhet aplikojmë ndonjë ilaç i cili nuk shkon në asnjë mënyrë tjetër jashtë asaj intravenoz. Ose në raste kur kemi dehidrime. Kur insistojnë familjarët, kam pas raste për shembull të shoh vjen nga personi familjes thjesht urdhëron mjekun dua infuzion edhe u kry. Si po, fëpror. Si mjek tash mundohemi ta menaxhojmë, mundohemi ta menaxhojmë për arsye se në momente të tilla personat janë në hall dhe din të reagojnë në çdo mënyrë të ndryshme, qofte e arsyeshme ose e paarsyeshme një gjë e tillë. Neve përpas jemi mjek gjatë studimeve tona, kemi studiuar edhe psikologjinë, kështu që mundohemi që ta menaxhojmë në mënyrën sa më të mirë. Çdo herë, çdo gjë që bëjmë, mundohemi të jetë në favor të pacientit, pavarësisht kërkesave të cilat ai ka, shohim ta japim atë të cilën ne mendojmë se do të jetë e qelluar. Epidemiologët, mikrobiologët thanë se mbajnë evidencë, do të hulumtojnë, do të dalin me analiza, me komente, me këtë. Mjekët familjar nuk di
si do veprojnë, do me thonë pasi dhash zotit kryet më shpejt kjo pandemi, keni punuar di do shta, punoni, bani shënime që nese për shemë thjesht dilin do shta, pse ju me një punim shkencor që tregoni si mjekësia familjare u gjithë në gjithë këtë pandemi, se unë thash, para gjithë të dere, tjetër fillim i shkojmë të këdera e mjekut familjar. Për fatë kështë mjekut familjar, gjatë kësaj periude, kam pasë edhe shumë problemet të tjera administrative, cilat ndështë pa nevojë e zashtë të bëjë. Konkretisht, njof shumë kolegë të cilat normal gjatë kretë këtyre dy viteve, kanë mbledhë shumë të dhëna, sa i përket normal trajtimit të qërisës së mundjes të COVID-19, të cilat tende vazhdojmë të vëzhgojmë pacientët të cilat të kishim të infektuar qoftë me forma më të lehtë ose më të rënda klinike, pse jo, do shta në të ardhmen edhe neve do të kontribuojmë me të dhënat të cilat të posedojmë në kriteret të ndryshme, të kurikulumet të ndryshme për trajtimin dhe menaxhimin e situata dhe në COVID-19. Bani apo jo statistika sa përqindje pacienteve të juaj janë vaksinuar? Dhe cila mosh kryesisht? Edha kemi personat ri në shkollë të mesme për shemë? Për filore nuk di, ende s'kom dëgju se po vaksinohet dikush. Edhe pse në vendet e jashtë me vaksinohen prej moshë të 10 vjeç, të ne nuk e di. Definitivisht, janë të pak numrat. Ashtë rëndë edhe për neve në kone fundit si gazetartë marim qa informacione ose vid life personat kompetent. Për fatë këtë që ka dhe spekulimet e shumë të atë cilat cilën ndosht, ajde nuk dhja të quaj media apo portalet ndryshme të cilat nuk janë kompetent ndosht për plasimin e loj-loj informatet cilat në fakt janë dezinformata, të cilat normale rezultojnë me panikun, frigën e pacientve për të nështruar vaksinimit, pas ashtërish kjo vlenë për personat të cilat janë në moshë më të re. Mosha ma e shtyër në një farë mënyre kush u infektuan për shumisa dhe janë të vaksinuar. Mosha mesatare një ashtu vetë se janë shumë aktiv në vaksinimin edhe pse mendoj se është nevoja që pak edhe më seriozitet ta marim rastin, po në do të kështë bërë apel edhe të mosha të reje për arsye se vakcina në fjalë nuk paraqet ndonjë problem për shëndetin, nga që e njëta përmban sekuencat të virusit ose virus të atenuar, gjë e cila thotë se neve gjithsesi herët ose vonë do t'jemi në kontakt me virusin, do të infektohemi. Ideja e vakcinimit është që neve e shumë më lehtë ta kalojmë atë, mos të kemi ndo një komplikim. Nëse vakcina do të kishte qenë ndo një problem për shëndetin tonë, atëherë mund të them e shumë bindje se edhe vetë COVID-i do të majësielë të njëtët probleme, gjithët cilën nuk, në asë një mënyrë nuk do të mund të ikë. Herët ose vonë, neve do të bimë në kontakt me të njëtën, që preferohet vaksinimi. Janë paralajmëruar 20.000 doza vaksina kunder virusit të gripit, ato bëhen me termin për mes mjekut familjar, besoj se keni filluar, ndoshta ose është herët. Ende nuk ka filluar, presim. Po, besoj që nuk do janë ashkaloni personat të cilat duhet, nga se detyre e mjekut është, apo jo të ti sugjeron. Por tani një dilem tjetër, si shtash edhe më parë, periuda kur mund të marim dozën e vaksinës të tretë, aq më tepër, thash është një pyetje që ndoshta edhe emisionin e kaluar ja pyta ose ja bëra mikrobiologës, ajo e dha mendimin e vetë, po ju jeni mjek familjar, unë thash, jo gjithë mund të shkojmë të mikrobiologu, të epidemiologu e kështu me radhë, pra ndaj kemi mjekun familjar. Cilët persona duhet marin dozën e tretë, a duhet ajo, u asugjeroni ajo, se jeni mjek familjar, keni numër të madhë pacienteve, presin përgjigje. Definitivisht në normal edhe mjekët familjar tjerë, por normal së mund t'iftoj gjithë në një studio. Dëgjova edhe emisionin, po edhe disa këshilla nga një profesori jonë mikrobiolog. Se ju më thënë tjetër teori, mikrobiologja tjetër. E prandaj teorin të cilën e përmenda unë para emisionin. Prandaj puna hutoni edhe neve. Po, si mbas të dhënave të fundit të qendrës për kontrol të sëmundjeve dhe prevenimin e të njëjtave, ekziston si teori ku neve mund t'i marim të dy vaksinat për një herit. Në aspektin e menaxhimit të trupit ton, mund t'i japim hapsirë kohore një ose dy hap të kemi ndërmjet të dy vaksinave. Nuk do të bëjmë asnjë lloj problemi nëse i marim, po nuk kemi ndonjë kontraindikacion mjekësor për t'i marrë të dy vaksinimet për një herit,
Megjithatë, pacienti duhet të jetë i vetëdijshëm se normal pas aplikimit të njëjtave, ai do të ketë një lodhje, do të ketë ndoshta një rritje të temperaturës, simptoma të cilat janë shumë normale pas marrjeve të vakcinave, por të njëjta ato. Po llogaritini doktor se po ju ndërprej, se jeni këtu për të na sqaruar, jo mu të më dëgjojnë shikuesit. E dim që dhe vakcina kundër gripit jep simptomet e njëjta ato pas aplikimit të vakcinës. Dhe tani nëse të njëjtën ditë marrim edhe vakcinën kundër gripit, edhe vakcinën kundër Covidit, a nuk do të kemi më tepër? Do të kemi reakcion imunitar shumë normal. Reakcioni shumë më të ashpër. Megjithatë nuk do të jetë shumë i ashpër për shkak se tudi vakcinat njësisht janë vakcina të atenuara, të cilat në asnjë farë mënyrë nuk do të na japin ndonjë problematik serioz. Normal, me përjashtime ku mund të diçka tjetër gjithsesi të jetë në prapavinë të njëjtës. Për të qenë më të qetë, për shembull, nëse unë ju pyes për prindërit e mi, më të rehatshëm, të bëjmë një periudhë, një pauzë apo jo? Nuk do të ketë asnjë problem nëse bëhet periudha. Po, normal trupi do të reagon ndoshta më lehtë nëse aplikojmë vetëm njërën për një herë, nëse pacienti është në mundësi për të lëvizur më shpesh, bëjmë rekomandimin që normal të ketë një hapsir kohore ndërmjet dy vakcinave, megjithatë në asnjë moment nuk do të bëjmë ndonjë problem nëse merren të dyja për një herë. Dhe neve me shumë seriozitet qasemi kësaj problematike, gjithsesi tash vetë se presim që të lëshohen terminet për vakcinimet me influencën, ku neve do të mundohemi që të njëjtit ju këshillojmë dhe t'i rekomandojmë që të vakcinohen me të dyja, pavarësisht se njëta do të jetë në periudhën e njëjtë kohore apo ndoshta me një hapësirë prej 1, 2 ose 3 javësh. Besoj se e dini doktor që pavarësisht se me cilën dozë me cilën vaksin jemi vaksinuar në dy dozat e para, e treta do të jetë nëse nuk gaboj me Pfizer. Më shumë gjasa faza ka ju kështu. Simbas mendimi juaj për shembull, komenti juaj. Unë nuk do të jap mendim personal për arsye se janë mikrobiologët dhe imunologët ata të cilët e japin. Megjithatë, përderisa unë po pacientët nuk i pyesin ata, unë thashë pyesin mikun. Ne jemi çdo herë në kontakt me profesor të cilët i kemi pasur gjatë studimeve tona, sot kemi raporte të mira kolegiale, të njëjtët rekomandojnë se dozat e treta mund të jenë me Pfizer të gjitha, pavarësisht se cila është e para, qoftë Sinovac, Sinopharm, po ndonse edhe Sputnik, kemi raste të cilat normal kanë marrë dozën e tretë prej dy të para Sputnik, e treta ka qenë Pfizer, të njëjtit nuk kanë rezultuar me ndonjë problematikë deri më tani, kështu që mendoj se me dozën e tretë duhesh të mjekët para se gjithasht fillojnë, jeni vaksinuar ajo? Unë personalisht nuk kam marrë dozën e tretë, nga që bashkë aty në 5 muajt e gjysëm vetë se isha i infektuar me COVID-19, ku mendoj se në falemderim të vakcinat të cilët me kisha të aplikuar, kalova pa ndonjë simptomatologi. E sa kohë tani do duhet të kaloj që ta mirë një, edhe a do e mirë një, të jemi të sinqert tani, nëse për shembull se nëse edhe një mjek për shembull nuk e merë një vakcinë ose nuk e bën vakcinën atër. Definitivisht unë jam pro vakcinimeve, me që i kam bërë dy të parat, nuk do të kisha hezituar të bëja edhe vakcinën e tretë, për shkak se jam i bindur dhe besoj në shkencë, jam i bindur se e njëjta është për të mirën e organizmave, gjithsesi për të mirën e pacienteve, nuk do të hezitoja ta bëja edhe vakcinën e tretë, megjithatë për arsye se rekomandohet që të paktën 45 ditë të jetë një fazë kaluese, pasi që kam qenë pozitiv, ashtu do të jetë, kështu që do ta marr pagës kohën derisa normal të kalon kjo periudhë që të mundem ta marr atë dozën e tretë. Definitivisht jam pro vaksinimeve për arsye se gjatë studimeve ka marrë në konkludim dhe bindje se e njëjta ka qenë arsyeja për të bërë çrënjosin e shumë sëmundjeve, të cilat sot do të kishin qenë ndoshta edhe shumë më të rrezikshme se COVID-19. Faleminderit të njëjtave. Neve sot nuk e kemi qoftë tuberkulozit, qoftë edhe shumë sëmundje të tjera, të cilat sot edhe gjeneratat e reja nuk din edhe nuk kanë parë raste të tilla në falënderim të vakcinave të cilat janë aplikuar aso kohë, kështu që e njëjta duhet të vlenë edhe për COVID-19. Vakcina për COVID-19 nuk paraqet një metodë për të mbrojtur që mos të sëmuremi nga COVID-i, po paraqet një metodë se si neve do të mbrohemi që mos të kemi komplikime nga e njëjta. Dhe krejt për fond, doktor, eventualisht kur mund të jemi më rehat nga se ekspertët po paralajmërojmë se tash shtina e dimrit
do sjellë një val tjetër. Edhe një val tjetër, megjithëse ne pak më herët filluam me valën e katërt se sa vendet tjera. Në disa vendet rajonit kemi val jashtëzakonisht e katërta, po shumë inkluzive, dhe më thanë është me numër shumë të madhë pacienteve, ne ende nuk e kemi arritë atë. Edhepse, kemi filluar shumë herët. Po. Kemi filluar për sëri, ja hasë mërënda javës kaluar dhe këtyre ditve se dhe si përna paracitem për sëri raste të reja me COVID-19. Fundin e kësaj nuk mund të presim dhe një fund spektakolar për arsye se e njëjta do të vije në një farë mënyre me mutacionet të cilat do t'i ketë vetë COVID-19. Shpresojmë që mutacionet e radhës të ardhshme të cilat do të ndodhin do të jenë shumë më të buta dhe do të rezultojnë me ndonjë pasqyrë klinike shumë më të butë dhe kështu ngadal ta lëmë në histori COVID-19. Besoj se do të na merë pagës kohë të paktën. Tash nuk mund të precizojmë për arsye se është gjë të cilën ende vazhdojmë ta studiojmë, po shpresoj se me vaksinimet të cilat do t'i bëjmë në këta periudha kohore, neve do t'ja kalojmë shumë lehtë nderisa normal të vinë ato mutacione, gjithsesi ato tipe të viruseve të cilat neve edhe pa vaksinime më tutje do të mund t'i përballojmë. Do me thënë edhe një konkluz, edhe personat të cilat e kanë kaluar, do me thënë virusin, nuk kanë qenë të vaksinuar, duhet si pas qush të vaksinohen apo jo? Vaksinimi paraqet vetëm një booster, gjithsesi një shtim të numrit të antitrupave në organizmin ton. Kështu që rekomandoj që edhe ata të vaksinohen, që të mbajnë një numër të konsiderueshëm të antitrupave për arsye se herët ose vonë përsëri ata do të vinë në kontakt me COVID-19. Për çdo kollitje të paraqitemi te mjeku ajo. Patjetër, konsulta me mjekun është e mirë. Nuk do të thotë se çdo kollitje paraqet të ndonjë sëmundje serioze, ajo mund të jetë edhe ndonjë çështje alergjie ose shumë gjëra të tjera. Ja vlen të pritet ditë 2 ose 3 eventualisht, shohim se si shkon çështja, për arsye se nëse të gjithë për pak drejtohemi të mjeku, atëherë mund të bëjmë shumë rëmuja të mëdha nëpër ambullancat tona. Ndoshta do të shkojmë. Nëse jemi të shëndosh, prekemi me virus. Mund të prekemi, ashtu kështu që mënyra më e mirë e gjithë trajtimit të kësaj është vetëm mbrojtja, gjithsesi ruajtja nga hapsirat e ngushta dhe shumë të frekuentuara dhe bëj apelin që të vazhdohen të mbahen maska dhe të ruhen distancat posaçërisht në hapsirat ku ventilimi është i rënd ose i pamundshëm. Doktor Lenjavir, sinqerisht ishte klasi që kemi sonte në studio, besoj se shikuesit e emisionit Provita patën çfarë të dëgjojnë sa i përket smundjeve sezonale në kombinim me koronën ose me COVID-19, nga se asesit na iqet prej shprejhjes dhe prej fjallorit fjalla koron, fatë këtësish, besoj se na prisin, të me thënë, ditë më të mira dhe korona do jetë një e kaluare jona, ose do ngelet në histori. Uroj që pikës parit të rezultoj me një imunitet të mirë, ju dëshiroj pacientve gjithësisht populatës të kenë imunitet të mirë, shpresoj që t'ju mirëmbahen rekomandimeve të cilat i japim, vetëm që normal të jemi shëndoshë mirë, si thejmë e njërë. Mi faleminderit edhe njërë. Ishte knaci, faleminderit edhe prej anasua. Faleminderit. Shikues të ndëruar, gjithsesi faleminderime shkojnë edhe në adresë të juve që gjithë një i jeni këto për të ndjekur emisionin Provita. Shifemi të hënën e arshme, si pas gjitha gjathave do jemi drejt për drejt sërish, por me temë dhe tëftuar tjerë. Deri atëherë, ju mirëmbrëmje.